Veç që ta shpërndojmë, po jena të problemet shpërndojmë. Mollicaj, pse nuk hyt në një koalicion parazgjedor dhe pse nuk ju nështuat garës e 14 shkurtit? Une nuk përdu as me... Mos me respektu e misionin, se kam respekt edhe për Malin dhe për misionin, as shok... Jo, s'keshtuan ku. Jem të lypë kërkes. Dhe as përdu kolege tjerë që me shumicën njëmë dhe personalisht, me shumicën njëmë dhe me gjithë këtu. Kisha pas dëshirë me më liru, përshkak se unë nuk muna me kontribu në këtë pjesë të misionin. Jo, mund është me kontribu me nga kalëzu që shumë... Shumë pozicion politik tjetër. Jo, është me nga kalëzu që shumë me dështu kur bëmë koalicion. Sërte, në dhe devize politike. Edhe din me po politikë që është thamë fillim, edhe din me nga tregu që është me dështu në një koalicion paracedor. Nëse o kërkes po voli, nuk jam këtu me bu analizë për dikon tjetër. Asë nuk është kjo mjë përdu për tregu përvoja të juja? Po si jam për përvoja, shta përham, në funksionime politike, më isha mjë këtu i përgjizit të aspritë. E orë në misionin koalicionet. Nuk më kanë kalzu. Jo, të kanë tregu që këra me volë për koalicionet. Të kanë tregu. Seriozisht jo. Jo, të kanë tregu. Kështu që nëse ne lirojmë, po po lirojmë, na lirojmë. E, faleminderit shumë se nuk po kam temën po dog na shumë banim. Ja, më ishkon mirë më na tregu edhe çu është dështu në koalicionin e AK-s ku kanë qenë problemet. Po, më të përgjigjë dhe më shkua. Po, po, po na tregona. Unë besoj që ai koalicion ka qenë i gabu, plot për juve këtu e dini edhe privatisht, edhe në studio dhe publikisht e pa ta thonë gjatë zgjedhjeve në Duga Gjenerate. Jo për fajnë AK-s, po për shkak se dy senën që nuk mund të bashkohen është gabim e të ndumë i bashku artificialisht. Pra kanë qenë konceptualisht gati se matë ndryshme. Kemi hinat koalicion, e kemi bo punën tonë, atë sa kemi ditë dhe atë sa kemi mujtë, nuk është faj i AK-s për çka ka ndodhë rezultati, dhe i kemi marë pasojat e kësaj, dhe jemi me një qasje të re politike sëtë, dhe pikrisht që kemi nëzërë, si me thonë, mësimet shumë feshta, ndonë se i kemi ditë dhe maherë një pjesë e jona që jemi sot në PSD, është që nuk kem pranu me qenë pjesë e garës